Klasa politike nuk po realizon detyrat e saj në mënyrë që vendi të përshpejtojë hapat drejt integrimit të plotë në Bashkimin Evropian. Kështu deklaroi përfaqësuesi i lëvizjes mjaft Aldo Merkoçi gjatë një aktiviteti të organizuar nga ambasada gjermane në vendin tonë për studentët shqiptar. Sipas lëvizjes mjaft, procesi i liberalizimit të vizave nuk u ka shërbyer të gjithë qytetarëve shqiptar, pasi për të udhëtuar në vendet e zonës Schengen duhen garanci financiare, garanci të cilat studentët shqiptar nuk i kanë. Liberalizimi është një hap tepër i rëndësishëm për Shqipërinë dhe për afrimin me Europën, por ama nuk është integrim, që është edhe kryefjala çdo pjesë të trumbullakët këto vitet e fundit në Shqipëri. Për më tepër një integrim i cili duhet të jetë niveleve të ndryshme dhe i gjithë përfshirës për të gjithë stresat e nevojshme të qytetarëve shqiptarë. Është detyrë e kësaj klase politike që të japë qytetarëve dhe sidomos studentëve, pra brezit të ri të shqiptarëve, mundësinë për të qenë të barabartë në jetën e tyre akademike dhe mbi gjitha në jetën e tyre shoqërore. E pranishme në këtë aktivitet, ambasadore gjermane në vendin tonë, Carola Müller-Holkemper, foli për rolin që duhet luajnë të rinjtë në proceset e rëndësishme për vendin, siç është integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Një gjë që duhet ta bëni është të ndiqni nga afër atë që bën politika. Duhet që të organizoheni në shoqata që e bëjnë këtë punë dhe pse jo, edhe të krijoni të tjera që t'i vëzhgoni nga afër juvet. Një gjë është e qartë, ndryshimet sociale që ndodhin në vendin tuaj kanë bërë progres, por duhet të ndalem edhe në vendimet e fundit. Për shembull, është mbyllur me sukses reforma zgjedhore, por ne po japim kontribut edhe për një çështje etike për funksionimin e parlamentit, siç është reforma për rregulloren e kuvendit, në mënyrë që ajo të përfundojë sa më shpejt. Lëvizja mjaft për 6 vitesh në bashkëpunim me Balkan Trust for the Democracy, si dhe me mbështetjen e ambasadës gjermane, organizon projektin Udhtim në Europë, ku studentë nga Shqipëria dhe Ballkani marrin pjesë në një tur udhtimi në vendet e Europës me qëllim promovimin e vlerave më të mira.